Përshëndetje të nderuar shikues të Klan Kosovës, mirë se po takohemi edhe njëherë në emisionin Edu Media që i dedikohet specifikisht edukimit medial. Si i tilla i përkrahet nga OSB-i derisa ju mund ta ndiqni në ekranet e Klan Kosovës. Kështu në opinionin publik ekziston një farë perceptimi që jo krejt profesionet janë për gra. Nganjëherë pse thuhet që ato nuk janë të denjta, nuk janë të forta, por pse ekziston kjo narrativ, ndoshta për shkak të mungesës së edukimit medial ose mënyrën se si mediat i portretizojnë gratë. Për këtë do të flasim me Linda Shalën, që është sipërmarrëse e që këtë besoj e ka përjetuar më mirë vetë gjatë përvojës së saj. Linda, përshëndetje, mirë se jeni. Përshëndetje, Qendrec. Dhe me zotri Kadri Gashin që është nga organizata SET. Përshëndetje dhe mirë se erdha. Faleminderit për ftesën. Zona Linda, nëse mund të na tregoni, a ekzistojnë ende perceptimet e tilla që jo krejt profesionet mund të ushtrohen nga gratë dhe si keni përjetuar ju në fakt gjatë karrierës suaj? Barabarësia, le të themi, në mes të burrave dhe grave nuk kupton edhe dallime. Unë nuk kam asgjë kundër prej faktit që ka disa profesione të cilat nuk janë të preferuara nga gratë, sikurse që ka disa profesione që nuk janë të preferuara nga burrat. Por ajo që është problematike është dhënia e mundësive të barabarta. Perceptimet për që disa gra nuk munden me kry ndonjë punë, në rend të parë fillojnë nga paragjykimet, sepse nëse dëshiron me ditë a mundet as mundet, jepja rastin. Dhe nëse dështan, atëherë mundesh keni të ka drejtë dhe mundet më ndërtu qaj narrativ që kjo punë ose ky profesion nuk është për gratë. Ajo që është e rëndësishme është se ne realisht gjatë zhvillimit të shoqërisë tonë, edhe në pjesën në kohën e ish Jugosllavisë, kjo puna e barazisë gjenore, realisht e emancipimit grave, të shkollimit saj, ka kalu në për një fazë dhe mund të themi që ne realisht kemi një paragjykim më shumë ekonomik se që mendoj është aq tradicional. Normal, sigurisht se ka dhe përjashtime, por mendoj se faza të zhvillimit ekonomik të Kosovës, jetesa prej 90-tave deri në luftë në një apartheid agresiv, pastaj lufta, pas lufta, dasht e pa dasht, mënyra e zhvillimit edhe krejt procesi i zhvillimit ekonomik të vendi, besoj pa qëllim, në një farë mënyre i ka anashkalu gratë. Dhe tash flasim për këtë diskriminimin gjinor, ajde temin në profesion ose në ekonomi, por realisht mendoj që koha edhe trendet e zhvillimit të industrive të caktuara në Kosovë po tregojnë që gratë e Kosovës e gjenë hapësirën edhe aty ku realisht perceptimi është që është botë e burrave. Po zotri Gashi, nga ulëmtimet që i bën qendra juaj, cilat janë ato profesionet që ende perceptohen që nuk mund të kryen nga burrat, por edhe nga gratë padyshim? Po, deshta më ndërlidh me këto parafolësja ime që a folim herët, realisht, na si shoqëni ende kemi problem për shkak këtyneve stereotipe që ekzistojnë sa i përket profesioneve të burrave dhe të grave. Këto e afekton atë në aspektin social, po dhe në aspektin ekonomik. Zakonisht, na jemi mësuar në profesione të caktuara mi po disa profesione, sidomos të kjo pjesa e ndërtimtarisë, pjesa e sipërmarrësve biznes, kryesisht udhëhesa apo lidera burra, e shumë pak kemi po gra në vendimarrje, sidomos të pjesa. Në vitet e fundit ka ndodhur një tranzicion në të mirë të shoqërisë kosovare, sidomos në aspektin e fuqizimit të vajzave dhe grave në profesionet të caktuara, edhe në vendimarrje që është shumë e rëndësishme, por edhe kemi raste shumë të rëndësishme të gratë ku për shkak periudhës që tash normal jemi të vetëdijshëm gjithë, sepse ka shumë gra të suksesshme që kanë kapacitete, mundësi, janë të gjitha të barabarta, japën mundësia të tregojnë veten. Por mendoj që ende kemi problem sa i përket stereotipeve dhe profesioneve të caktuara. Unë mendoj që baza kryesore e njëra prej apo sfidave kryesore e këtyre profesioneve që caktohen qysh fazat e hershme të zhvillimit të fëmijërisë tyneve, si nga aspektin e djemve dhe burrave, është për shkak një edukim jo i mirëfillt.
Na kemi shumë probleme, sidomos në ciklin e oltë, shkollat fillore, kur 3-3 nuk kanë ende vendime se çfarë profesione me ndjek matutja. Do me thonë, fatkeqësia e madhe është edhe për shkak ndikimit familjar, e sidomos kjo është në të dëm të vajzave, për shkak sepse gjithmonë familja e menon edhe të aspektin e rritjes së kujdesit të familjes, kryesisht që i bie barra fatkeqësisht grave dhe vajza në Kosovë. Zakonisht djemt zgjedhin profesione të cilat janë profesione më atleta, që mujnë me kriju, me gjeneru mjete shumë më shpejt. Zakonisht kjo ndodh për shkak edhe normave që fatkeqësisht ekzistojnë në Kosovë. Na kemi ende një shoqëni ku profesionet caktohen qysh, ndoshta mos me thonë fazat hershme të rritjes së tyneve. Edhe na ndodh kur djemt dhe që shumë që realisht kanë caktuar me zgjedh një profesion caktuar për shkak edhe një farë mënyrë as nuk e ndjejnë ato që dojnë me ushtru. Na profesionet të na e mira e krejt kësajna kishte me qenë të ketë një bazë të mirë fillt të kurrikulës, sidomos të pjesa e orientimin në karrierë, që kjo kish mujt me gjeneru gjenerata të reja në profesionet të caktuara, sepse nëse marrim shembuj të ndryshëm edhe në aspektin e kontakteve që kemi vazhdimisht, po edhe në aspektin e mediave që promojnë vazhdimisht për profesionet të caktuara, si nga burrat, po ashtu edhe nga gratë dhe vajzat edhe djemt, e lajme kuptu se secilin profesion mund të ushtrojë gjithsesi. Do të thonë nuk është e detyrueshme vetëm një burr me bëni profesion caktuar, po fatkeqësia është që këto ende disa këto profesione shihen ala profesione të gjinisë mashkullore apo dhe gjinisë femrore, që fatkeqësia më e madhe është kjo ndikon aspektin ekonomik, mos përfshirjen e vajzave dhe grave në aspektin ekonomik, edhe normal zhvillimi ekonomik nuk mendoj që është në nivel të qëndrueshëm nëse nuk kemi të përfshirje të dy gjinive, sidomos te pjesa e punëve të përditshme për me gjeneru të ardhra më të mira në Kosovë. Zoran Shala, në aspektin medial, zotëri Gasha e përmendi pak aspektin e arsimimit, por në aspektin medial, qysh e keni pa jo portretizimin e profileve, themi kështu në thojzat që parashien, të kryen veç nga gratë, ose punëve të tilla? Në hulumtimet që janë bërë për pjesëmarrjen e grave në tregun e punës, një ndër faktorët kryesor të cilët e kufizojnë atë, e mandejnë në kupton edhe qasje në trege dhe në profesionet të ndryshme, është mundësia, ose pa mundësia, dhe themi, e balancës në mes të karrierës edhe jetës private. E kjo në kupton fazën e të qenurit nën, të rritjes së fëmijëve, dhe këtu është ai problemi, mendoj kryesor, që po shkakton të lashe për faktin se ne si shoqëri e pa zhvilluar ekonomikisht, ajo po reflekton në rend të parë të gratë dhe vajzat. Mungesa e qerdheve, mungesa e mësimit gjëditor, mungesa e një industrie të zhvilluar, një ekonomie të zhvilluar e cilas garanton të hyra të mira. Dhe më thonë, krejt këto probleme, mandi e paraqesin dhe ndoshta krijojnë për shtypje të një diskriminimi gjinor në aspektin e profesionit. Por përvojat, rastet shumë pozitive që ka Kosova, sidomos kur përmendet sektori privat. Ndoshta në udhëheqjen e bizneseve në top menaxhment në ata që na i shohim në televizor, po du mu lidh aty, janë kryesisht ka shumë burra, ma shumë burra, por besomni që në top menaxhmentin edhe në udhëheqjen e shumë kompanive private suksesshme në Kosovë ekzistojnë gratë, të cilat relativisht kanë pak hapësirë mediale, sepse ajo çfarë po promovojnë mediat, edhe çfarë po shohim në këtë shumësinë e mediave në Kosovë, është kryesisht janë burrat në cilin do kontekst të debatit në të cilin bëhet. Dhe ajo çfarë është një problematik tjetër është se pritjet dhe kërkesat ndaj vajzave dhe grave të cilat
janë prezente në media, janë shumë më të larta edhe shumë më specifike se kur po janë burat në për emisione. Edhe dasht e padasht me komente, sidomos në ndikimin e rrjeteve sociale, në një farë mënyre, me këtë qasje shoqërisë, po i dekurajojmë që ato me qenë prezente në media. Po ju thamë të vërtetën që sigurisht se ka shumë gra në Kosovë, të cilat kishin qenë shumë të denja në shumë tavolinat debateve në media tona, por me mënyrën e debatimit, edhe me mënyrën qësh ato portretizohen, edhe me mënyrën qësh ne kemi krijuar një naracion rreth pjesëmarrjes së grave në media, gjithë një kanë me qenë ma pak. Po, Zotri Gashi, është zgjedhja vetme themi kështu se e këtij problemit edukimi medial, ose çka mund të bëhet tutje përveç arsimimit, është e domosdoshme edhe të futet këtu edhe edukimi medial. Është kjo e vërtet, shumë e arsyeshme këto që veç e diskutuam, ajo që na kena po shembull shumë të mirë dhe e ka nxit mendoj një vajzë ose një gru tjetër, është promovimi nëpër media, rrjete sociale, storie të suksesit të vajzave grave. Mos folme veç në aspektin e sportit, në aspektin ekonomik. Zonja Linda njihet si një afariste, një business woman e suksesshme. Ajo që mendojnë kemi nevojë në të gjitha aspektet me punu. Në aspektin edhe edukimit, po edhe në aspektin e orientimin karrierë, po edhe në aspektin e storjeve të suksesshme të vajzave dhe grave. Nuk mendoj që vetëm njona kryjnë punë, sepse na kemi problem edhe me disa norma sociale që ekzistojnë, disa tradita të na. Fatkeqësia më e madhe është nëse marrim në aspektin e edukimit, e sheh një numër jashtëzakonisht të vajza grave që mirën me mësimdhënie në ciklin e oltë, në kopshte. Domethënë nuk kemi ndaj shembull edhe për djemë dhe burra që janë edukator apo e ushtrojnë profesionin e edukator, për marrë si shembull. Kështu që kanë mendoj që pa vedi edhe bëjmë disa pabarazi apo jo drejtësi të mirëfillt në shoqërinë kosovare, edhe në aspektin e edukimit, edhe në aspektin e familjeve, ku shkelën shumë të drejta të vajzave. Na kemi shumë vajza suksesshme që kanë ambicie për më bë shkencëtare. Por fatkeqësia e madhe që gjithmonë menohet edhe ai aspekti familjar, sa një vajzë nesër ka me diku te familja për me ndihmu familjen për marrëm shembull. Sepse gjithmonë është edhe ai faktori tjetër, sepse mendohet nëse një vajzë martohet, nuk ka çka kontribon pjesa. Gjithmonë fatkeqësia e shoqërisë kosovare është që e pranum pjesën e jashtme, pjesën e zhvillimit në karrierë gjithmonë e drejtojmë ka djemt edhe burrat e ri. Edhe kështu normale kemi edhe sot. Kemi më shumë bizniset që kanë pronësi në emën të burrave, kemi shumë trashëgimi që kanë në emën të burrave. Kështu që krejt këto faktorë janë për shkak se ne ende nuk kena arrit si një shoqëri me punu në të gjitha faktorë që të paktën me punu gradualisht edhe me minimizu këto stereotipa apo këto keq kuptime që ndosin domos ndërmjet djemve dhe vajzave. Shumë e rëndësishme fuqizimi ekonomik i përgjithshëm i vendit. Mendoj që me një ekonomi të zhvilluar dhe çdo stereotipe, se është që tash në fillim është dhënia e mundësive të barabarta. Në familje askush prej qefit, kushtimisht me thonë nuk e diskriminon vajzën. Po mundësitë e limituara janë që ndoshta në atë rast një vendimarrje për një suport shkon për çështje ekonomike. Po flasim që ekonomia është shumë e rëndësishme për mi të kalu edhe ato perceptime tradicionale. Diskriminimi qoftë gjinor, qoftë moshor, duhet me fillu sigurisht janë organet, institucionet, të cilat e kanë për detyrë me ngrit këtë çështje, si për shembull avokati i popullit, por mendoj që shumë e rëndësishme edhe mediat, edhe gazetarët dhe gazetaret. Për me ngrit ka momente kur duhet me reagu. Para shumë vjetëve, si shoqëri civile, si biznes, kemi reagu në konkurset në të cilat kishte kufizim moshor. U preferoj ke mosha për të punësuar deri 25, 27 vjetë, 29 vjetë. Tash në ndodhi njëjtë rast peshon në disa, po foli për ndërmarrjet publike ku spaku aty nuk guxoj me të liru gjanë. Konkretisht po flas për një konkurs që rastisht e kom pa të doganave të Kosovës, në të cilën ishte specifikume ftohen të aplikojnë kandidatët deri në moshën 30 vjeçare. Dhe çka ndodh aty? Mas pari është një diskriminim moshor, për burra e për gra. Po specifikisht
i targeton vajzat e gratë. Sepse është një kategori e qytetarëve të Kosovës, gra dhe vajza, të cilat e kanë ngry fakultetin, që është shumë mirë që pjesëmarrja e vajzave në studime është e barabartë, ka kriju familje, i ka bo 2-3 fëmijë, ata janë pavarësu, në fazën kur mundemi, konsiderojmë që ato janë më produktive, edhe munden me qenë super aktive në tregun e punës, neve na del një konkurs në të cilin kufizohet mosha. Tash, vonë, ka qenë shumë e shprehun në Kosovën e pas luftës, edhe ka qenë një mobilizim shumë i madh i shoqërisë për me eliminu ato konkurse në të cilin është përcaktu edhe gjinia, edhe mosha, për ato e sekretare, tash asistente, po flas, tash po ndodhet njësoj disa raste që mendoj që duhet me ngrit zonin edhe duhet me reagu për çdo lloj diskriminimi, sepse synojmë që t'jemi shoqëri demokratike dhe ajo që është e mira, ligjet i kemi shumë të mira, të cilat realisht diskriminimin nuk e suportojnë edhe nuk e lejojnë. Po flasim pak për këtë diskriminimin që ndodh ende po bu pjesë një vendit punës, po të tilla diskriminime gjinore, sidomos ka edhe në për vendet të punës, pra kur gratë dhe vajzat bëhen pjesë në institucioni qoftë shtetëror ose privat. Na tregoni sa është e shfaqur tash edhe çka po ndodh aktualisht me diskriminimin brenda vendit punës? Unë veç ndeshta mund të lidh me këto që tha Linda më herët, nëse e shohim edhe në aspektin e edukimit. Na zakonisht në shkolla profesionale kemi dominimin shumë të madh djemve dhe burrave të ri se vajzave grave. Për arsye sepse shumë pak i vajza që janë të interesuar apo kanë interesim për më përfshi në profesione të caktuara, sidomos te pjesa e gastronomisë. Balanca e jetës private dhe karrierës është shumë e rëndësishme. Ajo që unë vazhdimisht e vrej në të këto shkolla teknike profesionale dominimi është mos më thon gati 90%. Ndërsa në shkolla gjimnaze ki një numër jashtëzakonisht shumë ai madh i vajzave se i djemve. Tash edhe menoj për këtë arsye kanë herë fatkeqësi, ndoshta është edhe si fatkeqësi, më duket që kanë ardhur disa profesione veç apo disa si më thon njëri apo ndjekje të profesionit e bojnë veç për shkak ta përfundojnë një student të caktuar, nuk e bën për shkak se e ndjen. Kjo është edhe një prej asaj që ndeshta mund të lidhet edhe me pyetjen që e parashtrova, është për shkak se bëhet edhe diskriminim gjatë punësimit. Domethënë, fatkeqësia më e madhe që mendoj që kjo ka më zhduk me kohë, po na ende po ballafaqohemi me këtë problematikë është që edhe plot institucione, si publike, si private, e kanë edhe disa prej këtyneve që përmene më herët Linda kur tha, domethënë vend që mosha mos me kon diçka diskriminuese, domethënë na caktojmë moshë që ndoshta një familje, një çift ka arritur në një moshë të caktuar ku kanë kriju familje, kanë bu fëmijë, edhe janë të dytë aftë për me vazhdu karrierën e tyre. Domethënë kjo mund me kon njëra prej pengesave dhe zakonisht ndodh, unë e përfaqësoj organizatën SIT, por ajo që zakonisht ndodh është shumica e vajzave janë shumë suksese mas periudhës kur veç e kanë planifikuar pjesën e familjes, sepse kthehen edhe janë shumë të përkushtuara, shumë janë më të përgjithshme dhe janë jashtëzakonisht shumë kontributuese në rritjen edhe qëllimin e objektive të institucionit, pavarësisht a është publike, a është private. Kështu që mendoj që na ende nuk kemi arrit një si shoqëri me punu sidomos me luftimin e këtyre stereotipeve edhe të gjithë më trajtuar të barabartë. Unë mendoj që vetë institucionet apo menaxhmenti për institucionet për nga vjen ka nevojë për një edukim në kuptimin pozitiv që edhe ata me kuptu diçka sidomos të këtyneve tema që diskutojmë këtu, sidomos të pjesa e diskriminimit gjinor, të aspektin diskriminimit apo vajza, grua, burr, e rëndësishme është kushdo që është, si është burr si grua, e rëndësishme është me besu këto atë profesion që ajo është i thirrur për me bo, edhe me jap mundësinë për me tregu dhe me shfaq ato njohuritë e veta sa i përket. Unë mendoj që jashtëzakonisht kemi edhe mos balancim të ardhrave, sidomos raport me vajzat e gratë. Unë shpesh vazhdimisht luftoj këto stereotipe dhe mundona qysh fazat e hershme
me punu me vajza dhe me djemë, që këto stereotipe mu parandalu qysh në fazën e hershme të zhvillimit të fëmijëve, sepse dikur vonë është shumë vonë. Na kemi edhe një ego përgjithsisht si burra djemë, dhe më thonë, nuk mendojmë shumë me pa një vajzë para një burrit. Dhe më thonë, gjithmonë është aja ambicia e një burrit me kom para një grua. Kështu që ndodhe edhe në për institucione, edhe në për politikë, edhe në të gjitha institucionet fatkeqësia më e madhe kemi, nështë me thonë, disa raste që kështu mujtë me identifikua, apo me marrë histori sukseshme, e që janë shumë pak. E kështu që mendoj që është një e mirë, një avokem maj mirë të këto vajza gratë që kanë histori të suksesit që me shpalos vetën edhe me avoku për këto drejta. Zina Shala, faleminderit shumë që ishit sot me ne, porsos juve sot rribashi. Atëherë me shpresën që ky emision ka ndikuar sa do pak të shikuesit të mos mendojnë që ka profesione vetëm për gra ose vetëm për burra, ne themi mirupafshim dhe shihemi në emisionin tjetër.